Projekti nga Komuna Gjakovës për vendosjen e dollapëve në shkolla për nxënësit është ende në proces. Janë vetëm 3 shkolla në Komunën e Gjakovës që janë furnizuar me dollapa, por janë një numër I madh shkollash që ende janë në pritje të këtij projekti. Drejtoresha e arsimit në Gjakovë, Randa Kumnova Baçi, tha se deri në fund të këtij muaji, të gjithë nxënësit e nivelit të arsimit 1 deri në 5 do të kenë dollapët e tyre personal, teksa për nxënësit e nivelit 6 deri në 9 është planifikuar që furnizimi të bëhet në muajin maj. Furnitori është duke I punuar edhe dollapët për të gjitha shkollat e komunës Gjakovës. Të nivelit 1 deri 5, që I bie klasët e para deri në të pesta, do të furnizohen besoj deri ka fundi I janarit totalisht me dollap. Pastaj është faza 2, kryen procedurat e tenderimit për dollapët e nivelit 6 deri 9. Dhe besoj që diku deri ka muaj I maj, ne planifikojmë ta përmbyllim tërsisht këtë projekt. Drejtoresha e shkollës e Minduraku tha se ky projekt është tjetë I rëndësishëm dhe ndihmës e madhe për nxënësit e shkollës. Këtë projekt të rëndësishëm të komunës e Gjakovës po gëzojnë edhe nxënësit e shkollës e Minduraku në Gjakovë, se cilin nxënës I nivelit të parë klasa 1 deri në 5 do ta kenë dollapin e tyre personal për të u liruar nga bartja e librave në shtëpi, do thotë prej tash nxënësit do të kenë çantat më të lehta. Edhe nxënësit u shprehen të kënaqur pasi pesha e çantës shkollore ka qenë ngarkesë jashtëzakonisht e madhe për moshën e tyre, thon vet ata. Është lehtësim shumë I madh sepse na hek një pjesë të madhe për çantës në dollap. A ti pas çantën në rond? Po, sepse çdo lëndë I ka nga 2 ose më shumë libra dhe ardhja e dollapave na ka gëzuar shumë neve. Kujtojmë se projekti për furnizimin e shkollave me dollap ka filluar implementimin në dhjetor të vitit 2022.